përshëndetje. Rendi, përshëndetje. Si kalon? Mirë qen. Mirë se erdhe. Gjithë markat keni, ha? Po, po, jemi munduar të krijojmë një shumë dëshmëri në temën e tregut, po. Është shumë interesante se brenda saj ndodhet dhe një nga lavatrishet e para të prodhuara në botë të Askos, që është një kuriozitet në vetë, por është një kuriozitet për të parë dhe si funksiononte dikur dhe si është transformuar tani industria. Ktu jemi praktikisht në nivelin më high-tech të mundshëm, pra cilësisë, jo vetëm të high-techut, të prodhimeve. Atëherë hec përpara që të më shpjegosh. U sa bukur që nga. Sa metra katror është? Në total 430 metra katror. 430 metra katror showroom. Dhe ju kishit idenë që këtu dhe mund vish, për shembull për elektroshpjaket, po them mund t'i provosh të gatuash këtu, të shohësh si funksionojnë dhe pastaj të marrësh vendimin për t'i pirë. Ne mundohemi t'i japim klientit një zgjidhje, një alternativë në të tjerë dhe kemi një shef tonin që punon për Vanton dhe është një herë në javë i disponueshëm për gjithë klientët që duan. Një shef kuzhine. Një shef kuzhinë shqiptar. Gjithë klientët që janë duan të provojnë teknologjinë të reja, a bën ky produkt, a nuk bën ky produkt. Dhe vin bashkë me shefin, gatuajnë, na bën shokin si gatuan. Familjarisht, gatuajnë gjithë së bashku, kemi një tavolinë domethënë. Unë s'kam ardhur gatuaj ndonjëherë. Na fal. Po bes kuqur di, po nese. Kjo është Askoja e parë? Po, kjo është lavatrice e parë e krijuar në vitin 1950. Wow. Është çiveni centrifugën e parë në botë. Rrobat vendosen këtu brenda. Po. Ka një ganç. Është historia e dashurisë të një djali që kishte për tyëmën. Edhe shikonte gjithmonë nënën e vet dhe tezën e vet që lanë në rrobat lumë, tek po, si gjithmonë. E tha unë do i përmirësoj jetën nënës time, tha. Dhe atje ai shpiku lavatricën e parë që ishte fillimisht totalisht mekanike që rrotullonte me dorë, pastaj vendosi një elektromotor tunancore dhe disa pra, le të themi nga prototipet e parë të lavatriceve në të gjithë Europën. Kjo është prodhuar në 1958. Po që në 50-ën ai kishte versionin e parë me dorë, pra versionin e parë vetëm me rrotulloje me dorë. Sa e bukur. Po si u ka dhënë këtë kopje, se kjo është kopje unike. Ishim 5 në gjithë botën dhe duke qenë se Ballkani ne po e hapim tani si sektor në total, ne jemi profesorë në gjithë Ballkanin. Po ne jemi profesorës të Askos dhe po shtrihemi në gjithë Ballkanin. Edhe na e kanë dhënë për të treguar historinë që kjo është pasurim vete. Është shumë e bukur. Nga kjo lavatriçe e parë 1958-s kemi shkuar te ky koncepti këtu përballë. Unë nuk kisha parë lavatriçe me dollap. Tani, evolimi i lavatriçes të vjetër te koncepti i ri i lavanderisë moderne është vetëm. Kjo është mini lavanderi, jo vetëm. Kjo është një lavanderi. Pra ne këtu kemi një kabinet tharje ku sipër është lavatriçja. Poshtë kemi lavatriçen. Kjo është lavatriçja. Kemi tharsen normale të përditshme si për gjërat më delikate. Po kjo të që është? Dhe këtu kemi një sirtar të fshehur për hapësirat më të vogla ku nuk kemi hapësira, kemi edhe një hekur ku ndodhet tavolina e hekurit. Po, është. Dhe kjo është një koncept, një lavanderi e plotë e parë nga. Këtu çfarë bëhet ndolla? Këtu varen ato që thahen apo jo? Rrobat kanë një janë të përbëra me fibra dhe nëse kalon 40 gradë fibra digjet dhe mund të dëmtohet, mund të thahet. Për rrobat më delikate, ne kemi mundësinë që ne t'i lajmë me t'i thajmë me 30 gradë tek ky kabinet. Pasi janë lar, i vendos të thajë, pra nuk i fut këtu që centrifugohen në farë mënyre, po i vendos këtu në varse. Po. Me çfarë thaan ato? Me çfarë thaan? Ka një kompresor në mbrapa që funksionon si ventilator. Pra bën një spiral 360 gradë, si një tharje natyrale jashtë, po pa diell që nuk shkon në temperatura. Po s'u e di dielli del me vështirësi. Po këto janë lavatriçet normale? Fillojnë nga lavatriçja më normale deri tek lavatriçet me programe, me teknologjitë më të avancuara, me diçka më ekstra. Kush është nga këto më avancuara? Atëherë kemi këtu. Po. Është një lavatriçe blendi që arrin të ka gjithë pjesën e tharjes. Po? Pra mund të bëj larje me avull. Po. Pra tamam si një pastrim kimik, 15 minuta bën një proces vetëm me avull. Vetëm me avull. Po, edhe merr le të themi mund ta marrësh, ta riveshësh, ta. Dhe këtu pasaj ke të gjithë llojet e lavatriçeve sipas po e quaj dëshirës klientit dhe mundësisë financiare të tij. Po. Këto janë hekur, besoj duhet janë hekur me avull. Kemi zgjedhur tek pjesa e hekurave me le të themi për hekurosje Laura Star, që është një brand zviceran që ka 100 vjet që bën vetëm hekura.
dhe është le të themi pra nga hekurët klasik deri tek to mabu që janë për një farje, janë fakt po, këto janë një komoditet jashtëzakonshëm për rrobat që mund të kesh. Kjo mund të merret edhe me vete, kudo që ikën për shkollë jashtë e merr me vete dhe në hotel mund ta përdorësh. Po këtë i shoh që pas kanë edhe Dysonin. Dyson është shumë interesant fakt, sfumi është kthyer në një trend botror për arsye të dizajnit shumë bukur, po dhe funksionalitetet apo jo. Po, është shumë rëndësishme tek Dyson të theksojmë diçka. Sot tregu është mbushur me produkte refurbish që vinë në portretra botërore që nuk janë le të thënë origjinale dhe të certifikuara nga vetë produktet. Po, pra se u shoh Dyson kudo në për Tiranë. Gjithmonë kërkojnë një certifikimin. Ne jemi zyrtarë të Dyson dhe kemi realisht, le të themi, një garanci që jep vetë Dyson për klientët tanë. E jep vetë Dyson një garanci? Ne kemi garancinë na Dyson qendror, ajo jep dhe nëse ka një defekt brenda 2 viteve, ne ndërrojmë pajisjen dhe japim të re. Këto janë për purifikimin e ajrit? Gjithë purifikimi e ajrit, sot Tirana është ndodhur. Shesat me korrent që janë cordless është e karikueshme. Edhe kjo, po kjo që ndaj e palosur e gjitha? Tani Shark, kjo është kompania Shark. E kjo Sharku i famshëm që konkuron me Shark dhe Dyson janë dy rivalët përjetshëm, le të themi, dhe sot kanë gjithë tregun të këtyre fshesave të korrentit dhe të pjesës të tharseve të flokës. Ne në fillim thonin ke Shark, vonum Sharkun. Pastaj thonë po Dyson, e tha me diçka, po i marrim të dyja si kompani. Kështu që zgjidhja është ke edhe Sharkun edhe Dyson. Janë realisht dhe jemi shumë të kënaqur me këtë, se është një sektor që po funksionon shumë mirë. Tani këtu hym tek trashëgimia. Kjo është kompani italiane Ilve apo jo? Ilve është një ndër kompanitë më të vjetra në Itali. Po. Është kompani që bën pajisje elektroshupiake të handmade, pra të personalizuara, totalisht custom made, po themi, për çdo klienti si të duash, ë? Po. Tek ngjyrat Ilve jep më shumë se 2000. E kam parë në internet dhe më ka bërë shumë përshtypje këtë turkuaz i famshëm i Ilves. Kjo mund të bëhet si të duash, mund të bëhet edhe me korrent edhe me gaz dhe me çdo. Si të duash, i ket gjithë kompozimin, na thoj si e don dhe ne provojmë. Kjo është historia e trashëgimisë. Në fillimet e kompanisë, le të themi, i vjen një telefonatë çuditshme. Po. Një klient e thotë, "Të lutem, hajde se më ka ndodhur një diçka." Duke parë që ai kishte 30 vite që kishte bler, shkon dhe vetë pronari për të parë në çfarë gjendje do e gjeni këtë sob. Dhe shkojnë dhe shikojnë një sob të rregullt, perfekte, të pastër. Dhe kishte vetëm një defekt vogël. Kishte një gomin të vogël që nuk e përputhte mirë deri atë. Dgjoj, vetëm si e ke majt këtë sobën i thotë pronari. Po. Ne do të japim të re, modelin e fundit, thotë, nuk e duaj, thotë. Pse nuk e doni, thotë? Nuk e dua për arsye se te kjo sob ne kemi 30 vite që e kemi për këtë shtëpinë. Pra ke nostalgjin, po kjo, ke kujtime. Kjo është rrit goca ime. Është laureuar goca ime, është bërë nën goca ime. Unë të shtëpinë nuk e du më, thotë. Do e trashëgoj gocës time, bashkë me këtë shpinë do e trashëgoj gjithë edhe kujtimet. Kujtimet që kjo kuzhina mban, se këtu te kjo kuzhina se. Dhe ata menduan të rikthejnë versionin tradicional. Edhe e quajnë nostalgjia. Sa versione vjen nostalgjia? 2000 ngjyra. Që ti më jep ngjyrën si e don, ne e çojmë. 2000 ngjyra. Për 3 muaj kjo prodhohet si e don ti. E kjo janë profesionistë që bëjnë këtë punë, janë 5 veta të dedikuar. Për sa muaj? Për 3 muaj. Për 3 muaj. Po. Do më dhe në dizajnin që ti kenë kokë për bazë modeleve që mund t'javin dhe bëhet. Kurse këtu jemi dhe versioni modern, edhe këtu që nga këtu, pasi që nga ma hajte. Panora Magic është një version, le të themi, shumë modern, shumë minimalist, shumë sobrio si karakter. Po. Dhe në vitin 2018, kjo sobë ka fituar çmimin si soba, le të themi, më dizajni më i bukur në botë. Vjen me një teknologji shumë avangard, shumë e sofistikuar. Me një sobë bukur që nga po. Të madhe, të bollshme. Ka dhe sobën brenda, ka sobën poshtë dhe pianurën sipër. Ka dhe një syrtar poshtë termik që mund të marrësh për shkak të tavat i vendos tu. Po. I vendos poshtë atë mban konstante 60 gradë. Tavën nuk e me gjithë gatimin e pjekur që ke. Është shumë e shtrenjtë, Klodi? Nuk janë të shtrenjta, por mund të bëjmë të kompletuar një kuzhinë minimumi dhe maksimumi. Ne fillojmë me gjithë pajisjet e kuzhinës, frigoriferi i madh, lavaz stovilje, pianur, mikroval, furr, aspirator, që të gjitha. Japim një produkt shumë cilësor, e theksoj shumë cilësor, me 3800 euro. 3800 euro baza? Baza. Me cilësi shumë të mirë po flasim. Pa, ne nuk bim në cilësi premium. Te ta garantoj. Po më e shtrenjta? Pastaj ka shumë të bëj programi, funksionin që ti përdor. Pra nëse don avullin shtesë, kushton 200 euro më shumë. Nëse don pastrimin, kushton më çmendur që keni pasur, sa mund të shkonte? Kemi pasur. Kemi pasur. Edhe thotë, pra domethënë ti mund të shkosh deri në çdo lloj niveli. Pra Ilve prodhon çdo gjë që ka lidhje me shtëpinë. Po, edhe frigoriferë, çdo gjë handmade. Handmade dhe kjo, edhe kjo personalizohet. Çdo gjë është e personalizuar, më jep ngjyrën se si e don dhe unë ta bëj. Po pse me tre furra këtu? Kjo nuk është furr fakt, kjo është
një frigorifer ngrirës që mund të kthehet edhe në fuqi. Ah, patitor. Pra kjo shkon në minus 35 gradë dhe shkon në plus 75 gradë. Pra një diçka që të ngrin, e konservon, pastaj mund ta ripjekësh prapë këtu. Pra tek pjesa e ilves, a këtu ka edhe aspiratorin, e aspiratorit pianurës që thith në qendra. Pra ti punon në këtë pianur dhe e thith aspiratori këtu. Po. Po. Se kisha parë këtu. Ka një performancë shumë të mirë, gjithë janë dyshues për këtë lloj sistemi, por për mendimin tim është një nga sistemet më të mira. Asko përtej lavanderisë prodhon edhe elektroshpjake të tjera? Asko është e vetmja kompani në botë që për çdo gjë që ka në katalog e prodhon vet. Çdo gjë që ka në katalog. Dhe unë e prodhon vet në Suedi? Prodhon vet në Suedi, ka në Austri, ka në Holland pika prodhimi. Made in EU. Po po po, patjetër. Ky më duket mua është me dy zona ftofje. Kjo është me tre zona ftofje. Tre zona ftofje? Po. Do të kemi edhe zonën e kuqe, verën e bardhë, po, dhe shampanjen. Edhe purët. Edhe purët, a është dhe pjesa e purëve. Që japim lagështirën e durë, këtu është, le të themi, lagështia 54 gradë. Po, shoft janë tre zona. Këtu kemi pjesën e inventarit, skaner. A, skanon vetë. Vendosim verën këtu. Shi, ma leva ta bëj unë këtë, se që e bukur shumë kjo. Dhe shtypësh te këto. Kjo tani në kore ale thotë çfarë verë është, çfarë po, temperaturë duhet ruajtur dhe pikët që i kanë dhënë sommelierët botërorë. Do më thonë, kjo t'jep informacion Google-i, që ka i gjithi... Ti e ke gjithë në telefon këtë gjë, dhe pastaj e që ndodhë? Ti e ke gjithë në telefon dhe ti në kore ale din në api telefonit tatë... Kusht të mungon dhe qëfar vere ke në... Edhe në raftin ku e ke? Edhe në raftin ku e ke. Pra ke një këshu... Pra ka të bëka dhe inventarin. Po, pra jo është fix inventarin. Të se kësha parke që nga gjë... është shumë e bukur. E asko se po, e asko. Te ka shpikur sommelieri më mirë në botë, që quhet Andreas Larsson. Po kjo është me telekomandë duket? Po kjo është aspiratorit. Si? Ja. Në shtypa për ndezur këtë më zbriti aspiratori. Këtë se kësha parë. Kjo dhe dritën në kraun e majtë? Ja. A, është aspirator dhe dritë. Pra, është dhe një ndryques ambienti, por në gjithë në kohë ti i like edhe timing sa kohë të duhet që ta mbash? Po, po. Kjo është pianura Celsius Cooking, që asë një kompani nuk e ka. E ka bërë induksion, mesa. Është me induksion, e ka bërë vetëm Asko dhe kjo nuk gatuan me gradacion pra 1-shi, 2-shi, 3-shi, si gatuan? Po gatuan me temperaturë. Pra, nëse ti duhet ta gatuash me 120 gradë, ti vendos 120 gradë. Po, dhe pra nuk e ke me progresion 1-sh, 2-sh, 3-sh, 4-5. Duke prish ushqimin dhe në anën tjetër kur ti e memorizon këtë tenxhere me 120 gradë, ti ka një inxhinier këtu më duket. Ti e sposton këtu, kjo vazhdon pjekje me 120 gradë këtese, e ka memorizuar vetë. E ka memorizuar në atë. Kjo do të jetë me 120 gradë. Filtrimi në falmek bëhet në mënyrë me zeolit, që do të thotë. Zeoliti është një mineral, siç ne e dimi. Po. E dim. Dhe minerali në vetvete, zeoliti ka vetin që e thith yndyrën dhe lagështirën. Pra gjithë mbeturina dhe çdo gjë tjetër bumbullohet këtu. Jo, brenda, tek lagështia dhe fryen këto gurat e zeolitit. Çfarë bën? Në fund fare kjo tregon që është plot zeoliti, është pjesë e aspiratorit, duhet ta hedhësh, të marrësh tjetër. Jo, nuk hidhet kjo. Si nuk hidhet? Kjo merret, ndoset në furrë, piqet me 280 gradë, rigjenerohet totalisht. Tash do hajë. Edhe vendoset prapë në vend. Edhe rigjenerohet, nuk ke nevojë. Sa mund ta përdorësh? Deri në 6 vite. 6 vite. Po. Po kjo është shumë e bukur. Vendos edhe një herë të shoh se kjo ishte edhe dritë, edhe aspirator, a? Kjo është. A mund ta bëm punë apo? Po, vetëm rrotullohet kështu. Po pse s'dëgjohet zhurmë? Kaq është kaq. Dhe pastaj vazhdon vetë kjo thithjen. Është shumë silencioz. S'ka nevojë as për as tubë aspirini për dalë jashtë. Është filtri, jo, jo. Çdo gjë përfundon me filtr. Po. Dhe buka e kësaj është zhurma. Pra, e shoh atë falmek. Prodhon aspiratorët më silencioz në botë, maksimumi 34 decibel. Po kjo këtu? Liper. Liper, historia e frigoriferit traktor. Apo e ti, Liper e shumë i famshëm. Po. Prodhon vetëm, ka pas prodhuar traktor, apo? Dikur traktor, vinqa, këto mjetet e rënda për punën, pastaj u në vitet, le themi, 50, u përmirizua dhe tek pjesa e frigoriferave. Po, janë shumë famshëm, po këta janë inkaso. Ka inkaso, ka dhe qëndrimi lirë. Për shqitë sa është frigoriferi, me 4 kanate. Po, është.
E mira e liper është që ne e quajmë frigoriferi domino. Pse? Si dominot që janë puzzle të vogla dhe bashkohen me njëra tjetrën marrin një formë, kështu është e liber. Pra, ne na lejon të kompozojmë frigoriferin që duam. Me sa pjesë të duash? Sa duash. Pra, ne kemi një hapësirë 120 cm, tu kemi vendos kantin, ngrirës, freskus. Ky në fakt është shumë i famshëm, por kam përshtypjen është shumë i shtrenjtë. Jo, jo, nuk janë shtrenjtë. Nuk janë shtrenjtë? Jo. Frigoriferat liber fillojnë nga 1000 euro, 900 ca euro inkaso. Më të zakonshmit, a? Po është zona pikrisht që ne bëjmë gjithë gatimet. E, familjarët vinë. Tu vinë familjarët dhe gatuajnë me shefin. Këtu është funksionale. A, këtu është gjë funksionale. Blurësja me durinave. Shto më thëmë blurësja me durinave? Eleqi, kjo kompanija që prodhon lavapjata, prodhon dhe një lloj mekanizmi që ti e vendos drejt tek pileta. Dhe gjithë ushqimet organike, mbetjet organike që ti ke, nuk e nevojë tjetër në koshi. Merri blurën dhe direkte me shkarkimet e bardha shkon dhe shkarkohet. Pra këtu kjo është gati për gatim. Kjo është gati për gatim. Tu kush vjen mund të gatuaj, mund të bëj. Po këtu jemi tek Staub Zwilling që Staub Zwilling nëse do kesh kohë për ta parë është realisht një brand një nga brandet më të vjetra në botë. 290 vite histori. 290 vite. Kjo është giz. Kjo është giz. Vetia e kësaj të le të themi tenxheres gizës është që duke mund të pjekësh me temperaturë të ulët, duke evituar djegjen e ushqimeve ose temperaturat larta që mund të bëjnë. Si pasur në poçë dhe dheu dikur. Fix, është i njëjti gatim. Borbën e dheut. Edhe është një gatim që mbesoj që një herë që e teston nuk do të më. Po kjo, a ky është çmimi? Po ne në 2023-in kemi marrë çmimin si le të themi showroom i elektroshtëpiakëve më i bukur në botë, Vanto Showroom dhe kemi marrë këtë çmimin Big C Award Interior Design të 2023-it në Sloveni. Në Sloveni. Po. Për këtë dyqan këtu. Për këtë showroom këtu. Po ju më thatë që doni të shtriheni edhe përtej Shqipërisë. Ku doni të shkonin? Çfarë? Ne, duke qenë se këtë punën po bëjmë shumë mirë dhe të gjithë furnitorët tanë dhe partnerët tanë janë shumë të kënaqur, na kanë hapur dyert për të shtrirë edhe më tej. Dhe shumë shpejt do jemi gati për showroomin e parë në Kosovë. Në Kosovë, po. Maqedoni dhe shumë shpejt dhe në Serbi. Pra do jeni një lloj rajonali. Është një chain që duan ta ndërtojmë me ndihmën dhe të furnitorëve tanë. Dhe ky ishte shumë i bukur, më falmek është dhe ky. Kjo është komplet punim bakri. Është bakër. Edhe kjo gjitha e Askos, ë? Totalisht Asko. Kemi dhe kjo është sobën... pura, pam. Kjo është 90-ja. Kjo është 90-ja, po. Po duhet jesh qefli kuzhine që ta marrësh të. Po një qefli kuzhine pak të s'ka sens. Pa shikisht dhe Siemens-in si për? Po, Siemens-in kemi ne zyrtarisht në Shqipëri. A jeni distributor zyrtar të Siemens-it? Po, zyrtar të Siemens. Kemi bërë një katë të dedikuar me Siemens. Si që ndronë në raportin e çmimit me këto kompani që janë këtu? Brandet që ne posedojmë, janë gjithë brandet e themi që ruajnë shumë mirë raportin cilësi çmim. Dhe në Siemens, po njëta gjë, mund të vazhdosh, mund të kompletosh gjithë kuzhinën. Siemens ka dhe këtë dizajnin që e nxjerr pak, pra si 3D. Duke qenë se është një brand i lidhur shumë me teknologjinë. Pra është inkaso, po pak i nxjerr si model 3D. Po, nxjerr themi që vinë më teknologjike si. Po, sepse është dhe moda sot që çdo gjë vjen në 3D edhe në koncept. Kjo u sa e bukur që më kjo. Që është pianura induksion total aktiv. Pra, sa ka kjo sa pianura 3? Jo, këtu e vendos ku dush. A ti e ndizet ku ti vendos gjën? Po, mjafton të kesh tiganin ose enën që jesh për induksion dhe ti e vendos atje e merr, le të themi pjesën e saj. E njëjta gjë është kjo. Po. Kjo është aspiratori downdraft që quhet Siemens. Ah, hapet. Po. Shi dil ka dhe xham. Po kjo pse? Po çando, po, do për ishujt që janë nuk që pisa ai lloj xhami. Po është bërë pikërisht për këtë gjë. Pra në ishull, ky xhami vendoset që këto i ndyrë radiohet mos të dalin jashtë. Të mos kalojnë në tjetër ku mund të jetë pra, pjesa e ndenjes shtëpisë. Po, ndalojnë këtu dhe kjo e thith prapë dhe i fut brenda. Pra është edhe kjo domethënë është një produkt që kërkohet shumë nga klientët. Çi sa e bukur që nga kjo. Po. Kam dhe një pyetje fundit. Ka ndryshuar koncepti i blerjes nga vetë klientët? Janë bizneset që e bëjnë këtë gjë. Pra duke dhënë një koncept ndryshe për të blerë dhe duke dhënë një filozofi ndryshe dhe klienti e përfaqësohet e përqafon shpejt. Këtë gjë dhe përqafon shpejt. Atëherë vetëm them urime edhe në dyqanet e tjera që do hapni kudo në rajon. Shpresoj që për te dhe për te rajonit të shkoni. Po po. Nuk e di, tani. Një herë për një herë në rajon. Plot, shumë faleminderit. Faleminderit ty. Faleminderit ty. Vanto Concept Store, pra, nga gjërat më të bukura që mund të shohësh në Tiranë. Ja vlen vish ta shohësh edhe si ekspozit për te showroomit vetë.